E madhe, është një propagandë ne me këta bim të madhe, jo. Vendi jonë, dashur shqiptar, është deri në bar të Italisë. Që është e vërteta. Por ne të marrëm vendet që na i kanë marrë kohët e fundit. Mali i Zi shtoni, Maqedonia shtoni Aleksandrit dhe shqiptarët e Kosovës, e Antonit. Është vendi jonë. Kjo është qëllimi që ne me të tre shtetet, që janë sot i ka bërë tre shtete, qëllimisht kanë coptuar shqiptarët, të tre shtetet do bëhen qeveri teknike, si ne. Ashtu është dhe në Kosovë, që akoma Kosova ka një vit e gjysmë dhe nuk ka zgjedhur realitetin, sepse duhet qeveri teknike me jo me këto parti që kanë qenë për 35 vjet, si në Kosovë, si në Mal të Zi, si në Maqedoni, këto kanë përfunduar një herë e mirë, sepse i kanë vjedhur shqiptarët, i kanë mashtruar shqiptarët, i kanë vrarë shqiptarët, i kanë përzënë shqiptarët për të detit, kjo është qëllimisht politikisht. Kjo është gjuha e serbit dhe e grekut që të iken shqiptarët dhe të largohen nga kufi e nga toka e tyre e stërgjyshve dhe të vinë serbët e si kohën e fundit që është përhapur këtu se do vinë nga Izraeli. Shqipëria pranon turista, Shqipëria pranon ata pasonikët vërtet të vinë, të ngrenë hotele, çfarë të kenë dëshirë për 10 vjet, mbasi e mbarojnë 10 vjet, atë që ka ngritur i takon shteti shqiptar dhe shteti shqiptar ja jep shqiptarëve. Mund të ngrejë një diçka tjetër. Pra këtu do vinë kompanitë e mëdha, do bëjnë hekurudhën, do bëjnë travajin, do jetë Shqipëria si Zvicra që quhet tani, po do t'ja kaloj dhe Zvicrës. Për arsye, sepse Shqipëria, ua kam thënë gjithmonë, do e në shtet amerikan. Do jetë e 51 shteti. Por në Shqipëri do t'jetë gjuha shqipe, çdo gjë do jetë paraja shqipe, pavarësisht se do jenë ushtar amerikan për gjithmonë, por nuk janë ushtar të rinj të dashur shqiptarë, do jenë profesionista, do jenë oficera, do kenë një fëmijë ose dy fëmijë, do hanë në Shqipëri, do paguajnë shqiptarët, ashtu si që paguajnë 2 bilion dolar Izraelin që nga viti 1948 e deri më sot sa flasëm ne, po ka një vit që nuk paguajnë. Pra, paguajnë 2 bilion dolar, a herë do paguajnë Shqipëria, sepse Amerika të dashur shqiptarë e do Shqipërinë.